përshëndetje të dashur nxënës. Po takohemi sërish në lëndën e gjuhës shqipe me mua arsimtarën shqipe Gashi Rama. Gjatë kësaj ore, nxënës të dashur, do të analizojmë tregimin dy teutat. Rezultatet e të nxënit për orë mësimore janë: lexon tekstin e dhënë, dallon personazhet, përshkruan subjektin. Dhe fjalë kyç kemi zgjedhur mbretresha teut, vashëza teut, Iliria. Ju nxënës të dashur hapini librin e leximit, faqe 45. Tani fillojmë leximin e tregimit dy teutat. Në kalendarin e murit qëndronte me krenari mbretresha teut. Duke e madrishme, hije rënd, ajo si kur kërkonte me sy diçka në largësi. Përball kalendarit një vashës, po me këtë emër, e shihte mbretreshën me habi. Vashëza ishte syndritur, e gjallë, plot këshëri. Sa heri puqte syt me figurën e madrishme, i ngjallë i dëshira për të kuptuar në kishte diçka të ngjashme me mbretreshën e madhe. 12 vjet me radhë ajo stolisej me këtë emër. Kur e thërrisnin, oj teut, i vinte si një jehon e largët, si një tingli magjike e oborë mbretërore. Edhe sot ajo ndalë me ndueshëm para mbretreshës teuta. Të dua mbretresh, si kur i shkrepi një folme brendshme, një busqeshje këndshme përshkoj fëtyrën e mbretreshës. Ajo lëvizi sytë e shkruar majtas e djathtas, i ndali pastaj në fytyrën e njom dhe kureshtare që shprehte dashuritë të paskajshme. Unë i u duk tash vashëzës si kur i erdi një zën nga lashtësia, të dua akoma më shumë me gjithë zemër, me gjithë shpirt. Vashëzën e kaploj një dridhme ëmbëlake nga këto fjalë, nuk do të priste një përgjigje kaq të ngrohtë nga një mbretresh e lashtë. Ti vashës e përtrin emrin tem, vazhdoj të fliste mbretresha me krenari. Ti e ruan për bukuri kujtimin tem. Ah, ofshani vashëza, unë kisha dashur të kem diçka më shumë nga ti, jo vetëm emrin tënd, por edhe nga sjelljet e tua. Çfarë të kesh për shembull? E pyeti mbretresha kureshtare, thua se edhe ajo vetë kishte harruar se gjvirtyte kishin stolisur ata. Vashëza përpëliti sytë me ndoshëm, donte ti qëllante e virtytit më të lartë me të cilin do t'a gëzonte dhe mbretreshën. Pa i tha jo e hamendshme, mendoj se në radhë të parë më duhet t'a përmend trimrin tënde. Trimria është ajo që të kanë dritur balin, ajo të falë krenari, të bënd të jetosh sot e përherë në kujtimet tona. Mbretresha si kur u zhytë sërish me shikime në thellësitë e mbretrisë së saj të madhe, atje kishte krijuar një emër që vërtet nuk mund të harrohej lehtë. Atë emër e përtrin plot vashëza të buzëqeshura, me gjithat, ajo kishte të vështirë t'ia qëllonte pas gjithë atyre shekujve, se për çfarë trimrie kishte fjalën, vashëza syndritur me emrin teuta. Më thuaj e dashura ime, të lutem shumë, më thuaj, për trimri e pate fjalën? Ah, mbretresh, ofshani vashëza kësaj radhe, paska e pikluar mu kujtuan qastet e fundit të jetës sate. Mbretresha përpëliti sytë e shkruar dhe u ankua sërish. Sa keq, mua nuk më kujtohet asgjë. S'më thua bukuria e emrit tim, çfarë qastësht u kujtuan? Thonë mbretresha dashur thonë, se kur jam futur luftëtarët romak në kështjellën tënde, kur ke parti vetëm para shpatave të tyre në një rrethim të egër e pashteg. Kur ke parë se nuk ke kur farë shpëtimi, ah, mbretresh, mbretresh, se që më turbulohen mendët, ti pas ke bërë në ato qaste të fundi diçka të të mërshme.
Mbretërisha u mahnit nga ky rrëfim që dëgjonte nga vashëza dhe janë ndërpreu fjalët. Mrekullia që ditë ke ti, njerëzit po imbajt kanë mend edhe imtësit që kanë ndodhur para mira vjetësh. Po si kanë mundur këto gjëra të më shlyhen mua nga kujtesa? Sa bukur ti më futë sërish në kështjel mes luftarësh me romak. Po më thuaj, që pas kam bërë unë ato qaste? Ah, e dashura ime mbretresh, se që më ngrihen flokët, ti nuk ju pas ke dorzuar armikut. Që pas ke bërë pra? E pas ke hedhur vetën në shkëmbinjet e detit. Mbretresha të undi kokën me keqardje. Nuk më vjen mirë që ju pas kam lën kujtime të hidhura, i tha me piklim vashës me emrin Teuta. Pse mbretresh, këto jam për ne kujtime krenarie? Këtë nuk mund ta bëj gjithkush. Kjo ka qenë kurorëzimi për jetëshëm i trimrisime. Mbretreshës nuk i qeshi më fytyra. Po, po, tash po e marrë vesh folja ajo si e përhumbo në mendime. Tash po më kujtohet mirë se ky pas ka qenë edhe fundi mbretrisime. Vashëza e pa me vëmendje. Të piklova mbretresh e pyeti, pastaj me zë të prekur. Mbretresha, si kur nuk donte të fliste për piklime, trimrije e përjetëshme si që thua ti, nuk ka mundur të ndryshoj asgjë në mbretrin time. Foli mbretresha Teuta dhe zërin e saj tingloj një piklim i fshet, i hidhu shumë. Për kundrazi, vazhdoj ajo. Nga i qast nuk e kuptoj dot as vendin, as vetën. A mbretresh nëzitoj të fliste, vashëza, të kujtojmë ne, të gjithë ne të mbajmë në zemër. A nuk e heton këtë në sytë e mi? A nuk e vrin me sa krenari të shoh për çdo ditë? Pa, nuk e vrin, dhe ti se unë të shoh me një krenari akoma më të madhe. Vashëza u step, mua, i tha dhe sa ka që mbuloj gojen me duar nga habia që e ka ploj. Ty pra, po që kujtove? Vetëm se mbaj emrin tëndë, jo vetëm për atë. Po përse tjetër, unë jam një frikacake zakonshme, unë nuk kam guximin tëndë. O, bobo, se që më ngrin gjaku kur mendoj se që ke bërti. Ke përfunduar jetën në valët e detit. Ke menduar më thellë pse kam bërë këtë, sepse ke qenë trimreshe pa trembur. O, jo. Po përse, sepse nuk kam ditur të bëhem dinake. Vashëza u hutua nga këto fjalë të papritura, e zuri sërish gojen me të dyja duart. Mbretresh, që po fletë? Mos të lutem, po të dëgjëm do kush, të vërtetën po ta them. Dëgjë bukuroshja ime, në jetë po u dashka edhe dinakria që të thot zgjuarësia për të mashtruar armikun. Po ta dija këtë aso kohë ndryshe do të flisja me romakët kur vinin të bisedonin me mua, dhe ndoshta nuk do të shpërthen të lufta me snish. Ah, menquria, dinakria, që mrekulli magjike janë këto, kur nuk ke fuqi mund të të shpëtoj vetëm menquria. Vashëza me emrin Teuta mbeti goj hapur, u drodhë para kalendarit. Sa kaq ikën mendime që i vinin me aq hov, edhe sytë mbretreshës Teuta ikën në largësi, si kur donin të qmalëshin me mbretrin e saj të madhe, të humbur ka herë. E shihnin zënës të dashur pra, nga leximi tekstit që bëm, me siguri edhe ju dini për trimërit e mbretreshës Teuta. Pra, qëfar duhet dim, apo qëfar dini për mbretreshën Teuta? Keni përgjigje? Pra, Teuta, apo mbretresha Teut, si të dani, Teute i Liris, e njohur edhe si mbretresha Teuta, ishte gruaja e pare Agronit, për ndryshe njerka e Pinit, birit të rritur të Agronit, që kishte me gruan e parë dhe tutore ose kujdestare ti. Teuta u vu në krye të shtetit i lirë dhe të ushtrisë të ti, duke mbretruar e komanduar
në vite 230 deri 227 para erës së re. Teuta që një personalitet i rëndësishëm i historisë ilire. Sundoi vetëm për 3 vjet, por vepra dhe lavdia e kësaj gruaje ka triumfuar në shekuj. Teuta, si një grua e zgjuar dhe largpamëse, nuk pëlqehej nga shtetet të fqinë. Besojnë zënë së dashur se këtë e keni ditur edhe nga mësimet që keni pasur nga lënda e historisë në klasën e 5. Pranë zënë së dashur ju kujtohet veti që kishte mbretresha Teut? E ato janë Menquria, Dinakria, Bujaria, cila nga këto? Pra, veti që kishte mbretresha Teut janë Menquria dhe Bujaria. Dhe, për detyr shtëpien zënë së dashur, ju mbetet të shkruani një esej për trimërit e mbretreshës Teuta, që besoj se nuk do t'a keni të vështirë. Ka që ishte për sot në zënë së dashur? Besoj se i keni kuptuar këto që i shpjeguam së bashku. Mirë mbetëshe.